но ќе биде и значително постудено во следниве денови. Gjatë ditëve të ardhëshme, moti do të jetë më i ftohtë. Më së ftohti do të jetë në pjesët veriore të Ballkanit dhe në Evropë. Te ne gjatë 3 ditëve të ardhëshme, temperatura do të jenë më të ulëta. Temperatura më të ulëta pritet gjatë natës, të mërkurën dhe të enjtën. Nga enjtja, nga fundi i ditës, temperaturat do të fillojnë të rriten.